Vani në poç, ajo jo. Me rekshure, hajte, hajte ta japi. Hajde ta jepi. Qashtu, që kjo më falni, une nuk kom pas ku me kryetarin, raporti performancës, që shka dali joti, është qashtu që ki vlerësim jotë mirë prej Ministrisë e Pushtetit Lokal që të matë, publikimi njoftimeve për takimet publike kryetar, po du me nda me ju grafikën ton, i ki 0 pik për njoftimin e takimet publike, 0 pik për funksionim të këshillave lokal, komunitetet jo shumis 40% të punësum, me nevojat veçanta vetëm 15%, si përfaqe Gjelbrura për kokë banorit 3.5. Pse është ka që do? Sa është nërsim? Sa është nërsim që është qështja kryesore? Lej këtu e në palavra që e në këtu. Se e në palavra këtu? Bashë palavra e në qëtu. Nërsim sa është? Nërsim sa është? Sa është? Sa është nërsim? Sa është nërsim? Mirë, sa e kemë të kalëzëmit mirat? Që e po të kalëzëj? Hale. Performanca, nërsim, mund është me marrë me ma nërsim. Kur krejt në zonsat, krejt komunat zvoglohen mënyrë drastike në zonsat. Që aha? 2800 zonsa i ka të qonë, jo e rëndët e mi. 12.000. Nërsim, performansa është vendin e parë, Kosovë. Vendin e parë, që ajo jo? Me rekëshure, hajte, hajte ta jepi. Hajde ta jepi. Që ashtu, që kjo është mirë, mirë. A që ashtu? Që ajo është ashtu? Hajde, hajde, hajde ta jepi, që ku është? Nërsim. Që e mërë ku është? Ani, ani, jo, jo, tregoj une. Kryetor, mu përbyrë me ditë tjera që shkimi ndrejsh tjera. Po, nërsim, shiko, nërsim. Transport publik, 61%. Po, shëndetësi, vani në 10 në Kosovë. Kosovë, po, hopa, 40-30 komuna, hopa. Shërbime publike, vani në 5 në Kosovë. Edhe pësë si kënë adhonë rëndësi heqë, në ndërtim, venin e 4 këa, 3-tin, në planifikim, venin e 3-4-tin. Këto që e në këto, këto e sëmë kërgjës, nuk bona, heq me këto, smerëna, nuk merëna me këto. Unë e merëna me shërbime publike, me shëndetësi, me arsim, edhe me zhvillim.